Qielli Marsit përshëndet pranverën me Super Hënën. Qielli Marsit përshëndet hyrjen e pranverës me Super Hënën e 2 të vitit 2020 dhe një karusel planetesh me Marsin, Jupiterin dhe Saturnin, të cilët japin një spektakël mes dritave të agimit dhe një turbull lidhjesh mes tyre dhe më sugjestionuese se ato të muajit shkurt. Është kjo ajo që lajmëron Unioni Italian i Astronomëve Amator IAU, i cili thotë se Venera, mbretëresha e mbrëmjes, vijon periudhën e vizibilitetit optimal në orët që ndjekin perëndimin e diellit. Sa kaq, fillimi zyrtar i pranverës ekuinoksi do të ndodhë kur ora do të jetë 4:50 e mëngjesit të 20 Marsit. Ekuinoksi i pranverës, thon astronomët, është momenti kur dielli kalon nga hemisfera qiellore jugore në hemisferën veriore. Siç thotë edhe emri, në ditën e ekuinoksit në të gjitha vendet e planetit gjatësia e ditës është e barabartë me atë të natës. Në Mars, faza e hënës së plotë është në ditën e 9 në orën 18:45, shpjegojnë astrofizikantët. Megjithatë, kjo e hënë nuk do të durojë spektaklin më të madh, pasi Superhëna e vitit 2020 do të jetë në muajin prill.